أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على مبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين ومن استنى بسنتهم إلى يوم الدين. وبعد، الله نفعلن دروين برتي فالي دن ديم كركويم كان الله سبحانه وتعالى أو زن روغن جيتا دريد نكاكوشة هم درسات تسنن لنت هم بور نكاكوشة أو زن روغن جيتا دريد i dërgojmë salavatet Muhammedit alayhi salatu wassalam, familjes i të pastërt, shokëve të ndershëm dhe gjithë atyre që të ecin dhe ndjekin në rrugën e tij me përpjekshmëri. Më lejoni në radhë të parë të përshëndes me përshëndetjen e banorëve të xhennetit. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Duke lutur Allahun me emrat e tij të bukur dhe cilësitë e tij të përsosura që këto minuta cilat do t'i kalojmë së bashku, Allah subhanahu wa ta'ala të na i peshoj nesër në ditën e kiametit në peshorën e veprave të mira. Tema për sonte që kem përzgjedh me kujtu vetën në radhëpar pasaj dhe juve është etherul Kur'an fi hajatil muslim, ndikimi i Kur'anit në jetën e muslimanit. Realisht pe tham shkakun që më kanë nxit me e marr edhe me i zgjedh disa ajete, po ashtu edhe disa transmetime ngjarje se si kanë ndiku Kur'ani tek muslimant e parë të hershëm Salafus Salih. Edhe pastaj me shiqu se cili pej neve me pyet veten a të ndiku Kur'ani në jetën tonë. Kjo është shumë më rëndësi, dashurit e mi. Shumë më rëndësi njeriu me shiqu Kur'ani apo i lën gjurm apo ndikon njetën tënde. Pa tjetër këtë pyetje dush me apo vetit. Duhet me pyet veten që ky Kur'an që unë besoj që ti krenohesh me ta, e beson, po apo e lën ndikimin ky Kur'an, se Kur'ani lën ndikim, ndikon Kur'ani të muslimant edhe të jo muslimant. Kur'ani e ka ndikimin e vetë. E në atë moment kur Kur'ani nuk ndikon, atëherë duhet me shiqu se ndoshta një problem shumë i madh. Kur Kur'ani ndikon tek jo besimtarët, kur Kur'ani ka bërë që me i prek zemrat e jo besimtarëve dhe me i shtitani me mendu për me u bo pjesë e këti dini, e mu bo i thartë këti libri, ku mbet zemra e muslimanit. Me të vërtet është prokopim edhe prokopim real që duhet me nashëshru neve. Një për i rasteve, para se me i ledzu ajetet, për me kuptu sa madhështor është ky libër, edhe me e vërtetu atë qka e thash, që Kur'ani ka ndiku edhe në zemrat e jo muslimanve, është vetë rasti i Gjubejr ibn Mut'im. Gjubejr ibn Mut'im. Gjubejr ibn al-Mut'im ka qenë një pëj sahabëve të pejgamberit s.a.s. para se mu bo musliman, Arabët e kanë pasë adet kur natën si ka kapë gjumi, sidomos Mekasit, Kurejsh kur si ka kapë gjumi e kanë pasë adet me dalë me shku me ndajtë në qabe. Gjubejr ibn al-Mut'im thot, një natë prej natë vesë më kapi dhe gjumi edhe dhe mësujua me shku në qabe me ndajtë. Thot i shkon Muhammedi sallallahu alaihi wasallam të bo namaz dënatës, të ledzu prej kaptinës tur. Thot kër i kom ndëgju këto ajete, thot dashti zemra me mdal prej gjoksit me mfluturu. Dojke zemra me mfluturu, me mdal prej gjoksit kër i ndëgjova këto ajete, duke i recitu Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Shisho subhanë Allah e ladhim, është prek zemra e tipi Kur'anit, për Allahun për të pësë.
Zemra e një idhujtari është prejk prej Kur'anit, po zemra jote që ti e beson që Kur'ani është hak. Pse tash kjo një shkak për i shkaqeve që më ka shti me marë, me trajtu këtim se ne shohim në gjendjen, kur dalim në teren me musliman, kur të përzihemi, e besa kur të nabjen edhe namazin me folë bashkarisht, ndin bas levizje edhe ndin zonat qudishëm që, që jepin sinjale se kjo Kur'an sotu ndikute ta. E ndëgjan imamin të ledzua jetë kur përmendet gjenneti, gjehnemi hyqë. Njën e hapë gojen, të hapë gojen, se ka kapë gjumi o të kapë. Kjetëri të falë leviz, herë kërun mjekren, herë kërun kryt. E shumë veprime këto krejt jonë shenja se këti personi, zemra e këti personi nuk është me Kur'anin, zemra ti o dika tjetër. E Allah subhanahu wa ta'ala e ka zbrit këtë Kur'an, që shtot Allah të barek e vëtala në fillim të Kur'anit, me njerë në surën e dytë pas surës Fatiha fillon, fjallë Allah subhanahu wa ta'ala ku dhët, Elif, Lam, Mim, dhalika al-kitabu, la rajbe fi, huden lil muttaqin. Thot kjo është një libër që nuk ka fije dyshimin ta, edhe është udhërrëfyes, është udhëzim për muttaqinët, për ata devotshmit, për të përkushtuarit. E ke pyet zemrën tonë dhe ndonjëherë kur e ke lexuar këtë ajet me thonë, ama një rabbi, ajo më ne pejtë të ne të përkushtumve. Se ky libër po thotë është udhëzim, është udhërrëfyes për të përkushtuarit. Pastaj Allahu te bareka ve teala kur fol për Kur'anin thotë وَنَزَّلْنَا عَلَيْكَ الْكِتَابَ تِبْيَانًا لِكُلِّ شَيْءٍ وَهُدًا وَرَحْمَةً وَبُشْرَى لِلْمُسْلِمِينَ وَأَنْزَلْنَا عَلَيْكَ الْكِتَابَ تِبْيَانًا لِكُلِّ شَيْءٍ وَهُدًا وَرَحْمَةً وَبُشْرَى لِلْمُسْلِمِينَ الله بصد Ne ta kemi zbrit ty o Muhammed një libër, që fjala për Kur'anin, ti bjenën li kulli shej, qartësus, qartësën gjdo gjë, s'kalon as gjë pa qartësu Kur'ani, huden, udhërrëfyes, rahmet, wa bushra lil muslimin, edhe si hareq, për kanë, për muslimant. Nëse ne i marim edhe e shqoqojmë, këtë Kur'an, edhe e shëqojmë se kanë trajtu të parë tjerë, të parë tonë, muslimant e parë të hershëm, Allah i gjenë mu që ditë, shaman ja Rabbi, qëfar njës kanë qenë këta. Se këta i kanë kuptu, kanë jetu me Kur'anin, se i kanë kuptu ajetet ku Allah u thotë, ka dë gjë e kum, minë Allahi, nurun, vë kitabun mubin, thotë ju ka ardhë juve pi Allah, ju ka zbrit, e qunë Allah mas parti Kur'anin, qa nur, dritë, wa kitabun mubin, edhe liber i qartë, plot qartësira. Pastaj thotë Allahu te bareke ve teala, yahdi bihi Allahu men ittaba ridwanah, subul as-salami, wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur, bi'iznihi wa yahdihim ila siratin mustaqim. Allah, Allah. Allah i ladhim, tash kure lexoj këtë ajet, tjep me kuptu problemet edhe rënkimet e shumicës që i kanë, që qëtu i kanë, se si kanë plëcu qëtu përmendën do kriterën. Përmendën do kriterën qëtu ajetën. Allah përdo të jehdi bihi Allahu, men i teba aridwanahu. Allahu e udhëzën atë të cilin e ndjek, kënaqësit, e ndjek Kur'anin edhe ndjek kënaqësit e kuj? E Allahut subhanahu wa ta'ala. Thot dhe mendihimen e ti, mendihimen e Allahut, i nxjerr ataja prej errësirave në dritë. Se errësirat, pse përmend, këtu përmend errësirave shumës. Se errësirat janë të shumta. Andërsa fjala dritë o përmend njëjës, se drita është një. Nuri Allahut është një.
E vërtejta është vetëm një, nuk ka mundësi dy me kon, vetëm një është atë. Errësirave, se janë shumë, rrugët e errësirave janë shumë të dashurit e mi. A rruga e nurit, rruga e dinit islam është vetëm një. Thot i nxjerr ata prej errësirave në dritë dhe i udhëzon në një rrugë të drejtë. Hadi ka dole veç pak me marim ajetin. E para, Allahu e udhëzon e ven rrug atë person që e ndjek Kur'anin. Ai që e ndjek Kur'anin, pa tjetër duhet më konë rrug drejtë. Ska mundësi një njeri me ndjek Kur'anin edhe më konë shtramë. Ta është vjen këtu pyetja. Po hoqë bre, po na po i shohim do, që i fale, le thoi le dojmë Kur'anin, e besojmë Kur'anin, po puve të këshia s'pja dajnë heqë. Qysh me kuptu këta? Qysh thash ta shkoklojmë pak? Wallahi billahi tallahi, sikur se këta kishin me qenë ndjekës të vërtet Kur'anit, kur nuk kishin, s'ka mundësi, nuk ka mundësi një njeri i cili e ndjekë Kur'anin, i nështërohet urrave të Kur'anit edhe me shku shtramë, s'ka mundësi kjo këtën. Jaja, du të me këshyrë, a ndështë aty mundet mu të dokë se na shpesh herë për fat keq, shumë ja kanë gajle, kanë dertë, mu dokë mirë para tjerëve. Po na e dim që bëju në vetëm, kërëm adhëti që bëjmë vetëm? A e dim na në një tjetën që bëjmë kërëm në vetëmi? A e dim na që bëjmë vetëm kërëm? Po mos e di fshimun e ti e dhe Rabbul Alemini. Allahu e shesh do veprim. Edhe për atë Allahu të bare këve të ala, kur dikush është shumë i preshtë në mbërëndësin e ti, edhe punët e ti jo shumë të këshia, adhe pësa i bënë punë të mira, do punë të mira, a ka punë matë madhe pas besimit se me bënë amazi, puna me e madhe është. Ama Allah ja qenë pa, ja qëtë shumë të këshia mi u pa, me të rëgu, me kazu se kë njerë, ja pëtanë. Nuk o ka shkon drejtë, Allah u pëthot, nuk jonë këto fjallë të hoqës, Allah u pëthot, o dhe zanë, dhe atë me që e ndjekë Kur'anin në rrugën e shpëtimit, ama ka në vend ai që i ndjek nësi të Allahut dhe mendimin e tij thotë nxirr thotë prej errësirave në dritë. Kurani dashurit e mi të udhëzon në rrugën e shpëtimit. Të bën që me jetu rahat, të bën që jeta jote me pas kuptim, të run prej devijimeve, të rumë pe i fatkecive, Kurani tjetë bereqet vallahi billahi po, Kurani tjetë bereqet në jetë, në shëndet, në familje, në pasuri, në kretë tjetë bereqet Kurani, pasha Allahun që është nja, vallahi billahi tallahi, Kurani i përfshin gjitha këto që ka i përmenda, aj që e kapet për Kuran, punon me Kuran, e lexon Kuranin, vallahi jetë e ti ka bereqet, pasha Allah njët e ti ka bereqet. Vesh një shembul praktik. Imamun Nawawi, rahimahullah, po du me përmen një shembul praktik. 40 vjeqar ka vdek. 40 vjeqar ka vdek. 40 vjeqar është mosha i rrid, mosha me mirë. A di qëfar pasuri e kalon bas? A di sa librin e kalon bas? Ndoshta 40 vite në avyn me i marë misë të dy librat e ti mirë misë të dy. Ko konë kë njeri? A ko fëmi? A ka pas familje? A ka pas halle? A ka pas derte? Prej ka këj bereqet? Prej ka? Prej ka dul këj bereqet? Bereqeti i Kur'anit. Hune e përmenda i më mënëuj, para i më mënëuj, Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam, Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam, sa ka jetu si pejgamber? Sa? 23 vite. 23 vite. Për 23 vite kam bri me i qitin binar edhe mja olon shokve ti, mja olon këtë din, mja olon mbasje me heca ta me to. Allahu thot, وَنَزَّلْنَا عَلَيْكَ الْكِتَابَ تِبْيَانًا لِكُلِّ شَيْءٍ وَهُدًا وَرَحْمَةً وَبُشْرَى لِلْمُسْلِمِينَ Thot, ta kem zbritni, ne ty ta shpallim librin, të dhe në libër, Kur'anin,
që është sharim për çdo send, është udhëzim, mëshirë dhe myshdhe për musliman. Myshdhe për musliman. Hajde ta shiqojmë pak këtë Kur'an para se me i përmen shembujt, po du me ledzu edhe një ajet që e kom përzidh që këto du të me në këndjel edhe këtë këto jonë se cili ajet e ka ka një pytje që ta bënë edhe të pytë që që ka përthot Allahu Subhanahu wa ta'ala Ja ejuhën nës قد جاءتكم موعظة من ربكم موعظة قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين او يونيرز تشتو بيثير بش مسلمان يو يو او يونيرز القران يور برجيت برجيت نيرزيمين او يونيرز يو ايردي nga Zoti juaj këshilla. Për çka e ka qëllim këshilla? Kur'ani. Ju erdhi nga Zoti juaj Kur'ani. Dhe shërimi i saj që gjendet në krahërorët tuaj, çka gjendet në krahërorët tonë? Zemra dashurit e mi, zemra. Kur'ani. Kur'ani o shërim për zemrat. E pastron zemrën. Prej Çdo njolle se zemra çdo ditë dashurit e mi ballafaqohet me njolla. Ballafaqohet me njollosje. Çdo ditë Kur'ani është që e pastron. Po ai që se lexon Kur'anin dhe s'medito vetë. Për çka e pastron? Allahu po thot. Allahu o ju njerëz ju erdhi nga Zoti juaj një këshill Kur'ani dhe shërimi asaj që gjendet në mes gjoksave tuaj që është për qëllim zemrat. Për atë arsye, ai i cili veç një rrugë me pastru zemrën, veç Kurani, nuk pastrohet zemra ndryshe ata. Se së mundë, dikush mundet me dalë, disa mendojnë, avdan që e ki pa njerës, jonë t'jepo mbas epsheve të tëre. Disa dojnë me i qëtësu zemrat me qka? Me muzikë, tjetëri me alkohol, tjetëri me zina, tjetëri me vjedhje, tjetëri me shpifje, tjetëri me hased, tjetëri. Ma asë njërën për këtën e zemrë nuk qëtësot. Zemrë qëtësot edhe pasot vesh me Kur'an. Ela bi dhikrillahi, ta të ma innu l'kulub, me përmendin Allah, zemrë qëtësot, e përmendja me e madhe, e Allah, subhanahu wa ta'ala, është ledzimi librit ti. Përmendja me e madhe është me ledzu librin e ti. Dhikri me i mirë është me marë Kur'anin edhe me ledzu. Tashën dhe gjo, si Kur'ani kalon ndikim, kalon gjurëm të muslimant e partë hershëm. Nëse ne ndalemi edhe shqoim, pasha Allah me plët gojë mundë e me thonë këta njës, aman ja Arab, farë njërës jënë konë këta. Nuk e kom zedhë për, me kas nuk kom marë me përmend për i rasëve të pejgamberis, ose nëse ko plët rasë, që shosh prek zemra e ti. Për një arsye, vetëm për një arsye. Një arsye vetëm. Se shpesh herë ndëgjojmë, disa dhe, po pejgamber bërkon, ani dhe pejgamber bërkon ajo. Elsa jo prek, vallaj jo prek shumë zemra e ti, rastin konkret në kalzan Abdullah ibn Mes'udi. I ka thonë një ditë pej ditëve Abdullah ibn Mes'udit, pejgamber sa thonë, ka thonë, ikra alej el Kur'an, lezëm e Kur'anin. Ka thonë, ja Rasulallah, me ta lezu ty Kur'anin, ty tu ka zbrit, ka thonë, po du me ndigu pi dikuj. Edhe kjo pi sunnetit, Pe përmendi këtë rast, veç me e bo një rikujtim se rinxallja e sunneteve është vdekja e kuj? E kuj? E bidateve. Rinxallja e sunneteve është vdekja e bidateve. Një prej sunneteve të harumeve të muslimant është me ndëgju Kur'anin. Mësohu me ndëgju, pej sunnetëve me ndëgju Kur'anin. është sunnet me ndëgju Kur'anin. Abdullah ibn Mes'udin e ka shti pejgamberi sallallahu alejhi vesellem me lexu, ka thon ikra alej al-Qur'an lezam, thot ja kom nis me lexu Abdullah ibn Mes'udi për i surës Nisa. Deri sa thot kur e përfundova, edhe më tha hasbuk ndalo, e ngrita tha kokën, kur e ngrita kokën,
E po, shta ju kish bo, mjekra e ti qull, prej vaj, sallallahu aleyhi wa sallam. Ju kish bo qull, tha prej vajet. Rasin e parë që du me përmend, besoj se ju kejt e keni të zemrës, edhe unë e kom të zemrës, Allah e du fort e du edhe e lusë Allah në këtë shtepi, për shtepive të ti, a bo nasib mu pon gjennet me ta mu shëqëru, Omer ibn al-Khattab, radi Allah, unë e jo kërkoj falje, bëdo, ta su dikush ka njerë, se kush i ndëgjon li për cilë në stop ligjarat ato, unë veç Omer, thot, a ka, Allah, Omer, po vjen keq, unë e di që ka dhe, kejt sahabët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, A mon e kom diçka me Omerin smoj sëndana piti, ma do farë zemra, ma do këtë buri, apëton. Qysh për spetador zemra këtë burit madhë, dhe Allah i buri madhë akon, rahmetullah alej, Allah në bashkohë në gjennet me ta. Omeri radiallahu anhu, qatë shumë i kanë diku Kur'anin zemrën e ti. Kanë thonë mushrikin, edhe Allah i ka regjistru fjallët e tine, i ka regjistru në Kur'an, dhe i në ditë kja me të më lezu. وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون فأتا që zbesuan kufar than mos e ndëgjoni kët Kur'an mos e ndëgjoni kët Kur'an bëni zhurmë ju bëni zhurmë kur ai e lexon Muhamedi sallallahu alajhi wasallam Kur'ani kur lexohet bëni zhurmë që me zhurmën e juaj mu mundu me mujt Kur'anin A mundet me mujt, po jo, rabbil kafe, s'kan mujt, s'kan mujt me mujt, e s'kan me mujt me mujt. Së dhe sot, e dhe sot po të zhurëm, aman në për një formë, si të delë, e ki po, delë, unë e qudit në me, vëllaj, ka njerë po frigona, pasha Allah unë që është një, vëllaj, billaj, sa dhe kon me ndu që të qështje? Ne kem një faqet vogël aty në Facebook, ku i postojmë ligjeratat tona, Ko pas kohë, ndoni mesaj, ndoni video të vogël. Ka njerë kur po marin hovë disa prej videove, po i dalin, do që si, po di që me i dhonë, Allah, Allah, i veç po të me dhonë, hej, zëtë u dhëzaj, hej, zëtë që ti siratë lë mustekim, nëse se meritoj siratë lë mustekimin, varë, zëtë, lena rahat për të në, pas të e token për të në, se s'na vynë gjokë ta njerë, sa pëtonë. Tëna im lef, realisht, Në faqen tonë dhe kër je në atë profilin tonë, ajo është pia jote. Shtëpëlqen o zotni, ndrumër e kanalin. Ama kur të hinë, këta jo në rapë, këta jo në kësi, këta jo në asi, këta jo në kësi, që kjo ajo është nërma e kufarëve, më këpëtallë. Që kërëjtë, vallaj, billaj, po. Vallaj, billaj, sot di vla, dhe pëse dhe se konfort pa detë, se kur të hi tani, po du të me që dej fondë. A me në vabë se më në kishë kru një, më dhash, o, lepe, vlau, i doshëm, lej këta se këta në qkrejta, më dhash. Allah i qkrejta, jonë, nuk di këta. Allah i zdim. Allah i ta me di qka jonë të thonë, me di qka po refuzojnë, vallahi l'adhim, gjumi si ka, po të ube dhe me ardhë, të dera e gjami se me i thonë hoqës, o, hoqëa, mësama bre këtë din, mësama këtë islam, se ku për mu më zonë i deka kështu. Aleikum salam, rahmetullahi wabarakatuh. Ama kjo është, va kale ledhine këfëru, le të smau li hedhe lë Kur'an. Than ata që zbesuan, mos e ndëgjoni këtë Kur'an. Mos e ndëgjoni, vallohi veç emnat në ruhën a vëdhën. Shkru në ati dhëtë, mos e ndëgjoni këtë hoxalort, mos e këta dojnë më arabizu, jo këta e të arabis, mos e ndëgjoni, mos e këta e në ekstremista, mos e jonë vehabi, jonë vehabi, selefi, telefi, pelefi, kretja që të 100 emna, mos e ndëgjo. Pse? Kjo kretë gjurë, për qëka vjen kjo gjurë? Allah e ka kalzu këta. La allekum të glipun, pretendimit të në qëka, që ta mundë një, Kur'anën, a kanë me mujtë me mujtë? Jo, mara, jo, rabbil kabe, jo, rabbil kabe, s'kanë me mujtë me mujtë, kur hiqa po përdanë, pasha Allahun, krejt pasurit e tyre që i kanë, krejt forcat e tyre me i marë edhe me i shpenzu, me shujtë nurin e Allahut, s'kanë me mujtë, sa Allahut ka thonë, juri idun e liut fi unur Allah, po dojnë me shujtë dritën e Zotit, wallahu mutim munuri hi, Allahu ka me plotsu nurin e ti, wallahu këri hel kafirun, edhe se qafirat e orejnë ta, Pranoni me, floka ju dalë të vëvëtën, së në ndalë një këtë din, këtë vend,
është thire zoni, ka mu thire zoni, o adhuru Allahu, ka mu adhuru Allahu subhanu wa ta'ala, së ne ndalni, nuk ndalet, o dashurit e mi, nuk ndalet, a mundet mu ndal, a mundet mu ndal dhe të drita, drita, a mundet mu ndal drita e djelit, a mundet mu ndal shkëlqimi i djelit, a mundet diku shkëlqimin e djelit me ndal, a mundesh me mujt me u këthy djelit me sy me kësirë me thonë që tash po me të mujt une ki mu lodhë, jo kanë mu lodhë sytë tu. Që shtu është edhe shembulli i këtyne që e luftojnë islamin, vallahi kanë mu lodhë, disa pejtën e da kem qef krejt, ja rabbi udhëzaj, se do të e luftu e kema. E pataj që e shajti Muhammedi sallallahu aleyhi wasallem, para disa viteve, ajnë Charlie Hebdo që e ka bo karikaturën. Shkojnë rjatë ta ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad ar Rasulullah, e prana islam, pa e pa e pranan, e pranan se s'ka kë dinu al dashurit e mi. Omer ibn al-Khattabi radiallahu anhu, kër i ndëgjaj këto fjallë, ama Omer ishte, Omeri si ka shku, sa kona i shakhsije, personalitet, fa kë, boni kë, fa, jo kështot, ja vre, personalitet i fort, edhe pse thëshin mos e ndëgjoni Kur'anin, Omeri dha du me shkuni natë me këshur që kjo Muhammedi që ka bon me qatë Kur'an. Edhe shkaj natën, në Rasuli sallallahu alaihi wasallam, ishtu bo namaz natës, Allah në bof pejtën e Arabi. Allah në bof pejtën e Arabi. Me bo namazin mu që ka erë natën, pasha zotën mu që natën, kur kanë flajtë krejtë, tërsirë ti mu që me zotën tënë, dyre qate, veç dy. Po ti më ishë 50 fali, po dy bilem, dy bre, dy bre tonë, sobën tonë dhe ndali dritat, terë, vesti me Zotin tonë dhe thuj, Bismillahirrahmanirrahim. Knaqu, knaqu me Zotin tonë. Rasuli sa sellem tu falë, janisi me ledzu, Omeri radiallahu anhu për shpërit ke brëndësia e ti, dhe ke, Allah i kjo dhe kjo është si herbas. A i tu i ledzu surën, haqqa pegame sa sellem, të i lezu ajet, ajo ajetet po vimë bëthin, wa ma hua bisahirin, kësë është siherbaz, o me jemë si. O, kam dikot dikush dishka, o, të bdiku njerja, fa ja, mërë, tha kjo, tha o siherbaz, ja, ja, tha kjo magjistarë, aja ajeti tjetër, a me njerë, wa ma hua bikahinin, a, o me jeri ra për tokë, a ka dalë se, o me jeri së konë, së konë tupë, bre, valoj, së konë tupë, së konë. Po ko një preht pimendje, sa vëton, edhe prehtësia e ti, a vëton e ka pru, një njeri që i këfilt pimendje, mboje një në menë që për ju dhëtë hoxha, pasha Allahun, se na nuk e na dojtu me kërkën s'kemi notë, ama një njeri që i ka në menë gry, a vëton, edhe që i këfilt pimendje, s'mundet me refuzu dinin islam, njeri meshëm se refuzan islamin, ja, ja, njeri meshëm nuk e refuzan Kuranin, ta shura, a i mundet bukon dërë, përre, mërre, tërre, dërre, a i sa dërë, sa druni është, i sa dërë e ka për para, dërë, dru, a vëton. Plot koksi ato. Ama i menshëm, tamam, i arsyshëm që ka mendje të shëndosh, se refuzon Kur'anin. Jala një shkëndi. Ndëshe kja jetet apet, në jetet pej ditve, që shë edin një rastin e islamit Omer radiallahu anhu, tha ka me shku, tha me mbyt Muhammedin s.a.s. Ka me mbyt, ata dhe mi pushu problemet ato. E a tha mu të shkom bashku të Beni Hashim, ka mu dorzu, ka me thonë, mbytem një. Bani shka të dush, emër Omer radiallahu anhu shpatën e ti e dholis. Ka me shku, po do në me shku me ndalë, që Omeri kja i ka hi mendja që mundet me i dalë dilit për para dhe me mujt dilin. Edhe e vërë shpatën unis me shku me mbytë Muhammedin s.a.s. Tu shku rrugës, e ta kaj një bashkë qytetar, ka po do në mërë, që e njës me kë shpatë, ka e njës, ka po shkanë. Tha Allah e du me shku me mbyt Muhammedin a.s. Me shku me mbyt edhe mura hatua, përshë e jonë da populli, o da baba për evladit, evladit për babes, vlaut për vlaut, o prishë është rria. Ka allë shkaj e mbës, allë shkaj, tha ani, ani, mirë, tha ma mirë i shku ma sporti me shku me ndrej shpin tonde. Tha që se motra jote Fatimja edhe Saidi dhe ndrit, jonë bo musliman. Qysh? To këthu jo me jere radiallahu anho. Kër shkaj, Omeri radiallahu anho, të shpia e dhondrë ti të Saidi, aty kish ardhë Habbabi ibn Eret, Habbabi, kishin zbrit ajete, disa ajete i pisurës Taha. Edhe Omeri kur afru pilojmi që e mura, në zemrë qka? Në zemrë kish Kur'an, a jashtë
A zemrën e kish me Kur'an, zemrë e ti se refuzeki Kur'anin. Ama nuk dojke me pranu se Omeri ka qenë personalitet. Edhe u konë pi personave sa që jënë talë. Kohanikt e tyne, si që shkanë në Khalid ibn Walidi, Amr ibn Asi, Sofan ibn Umeja e tjertë, moshatarë që në konë, Muhammed ka thonë, e ka shkanë përin me pleshë përin. Hajde më në me rini këtu. A më veri se ka po, ka mu, bëndajt me ta. Se ka prokupu qështja e popullit ti. Edhe kur ka shku Omeri radiallahu anhu, ka orë një transmitim skomqare, po e përmend, këtë në këtë shkëndia për Islam. O shtekës një ditë për i ditëve, Abdullah ibn Mes'udin një sokak për i sokakeve të Mekës me Ebu Gjehlin. Edhe Ebu Gjehlin ta shati, kërra i dikush i fort, kërta e nëzit putin, adhjo, këpa krap, Abdullah ibn Mes'udin. Tha, po ma nëzit rrugën, e ka kope ka rej, Ebu Gjehlin, të e rej, dhe i sa ardhë Omeri, ja ka hek për i dorës. Kërja ka hek Omeri për i dorës Ebu Gjehlin, Abdullah ibn Mes'udin ka thonë, valla, i ka thonë, nuk është të gabu ty, duaja pejgamberi s.a.s. Ka thonë, për mu, po ka thonë. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka bëu dua, ka thonë o Zot, bëje këtë din krenar ose me Ebu Gjehlin ose me Omerin. Kjo u kon një ja ka dhëz Abdullah ibn Mesudi shkëndija të zemër. Ama halo, halo kish nevojë. Kur erdhi te dhondri vet, u afru te dera pe ndin ajetet pe surës Taha, ja nisi edhe mazi, sikurse zemra e tij mo u dorzu krejt. Hini mbrenda po apet. Selejke ajo, kur hini Habab ibn Arat, pop, shkoj u pëshef bede, Robert, be i kjo veri, se dhe jo ki. Fa, a i li bobu si bëna? Kër i tha, po, qysh, to, te kapi dhondrë në vetë, ti mshaj. I mshaj dhondrit, kër i mshaj dhondrit, jo afru motra me do, ti mshaj dhe motrës, ama jo motra e vetë, se lejke ratë, se një gjak, një gjak. Fa ju quë dhe parë aftyres dhe ke Eshhedu en la ilaha illallah O eshhedu enne Muhammedur Rasulullah Ja përserit ke Ja përserit ke fjallët Omeri kërë e pas Omeri ka pas, akhlak ka pas O kone met mja hi grus Po Ajo far Nervozizmi ti e boni me boni Kërë e pas vetën që pja ja ka hi motër Su hull, tang Ama A për të dhëm zero veri ishte tërka Të kurani ishtë zemra. Tha, qa këtë të lezu? Qa këtë të lezu? Ajo motra vetë tha, po tha, jena të lezu, se realisht ka në transmitim, e ka po, i ka po ato, dhe të tëtë, ajetet kënë kënë të shkrume. Ka thonë, ama ti marë, dhe, ja, zban mi prej, ka thonë, ti ndytje, zban mi prej këto. Në transmitim tjetër, është ardhë, i ka thonë, Këto fjallë buri i Fatimes, dhondër për i thëtë Omerit. Ama motë rave të e kanë gjohë, ka thënë, jepja. Ka thënë, jepja, ka thënë, se përdo më bo muslim. Ho, ka thënë, Omeri, o, se na. Allah, ka thënë, ma përpara magartë e Khattabit, kabiles Omerit bonë muslima, se si Omeri bodë. Ka thënë, jepja, se e kanë gjohë vlaunë. Kërë ka marë Omeri, radiallahu anhu, dhe i ka ledzu tëtë ajetet e parat surës Taha, Ku Allahu te baraka wa taala thot Ta ma anzalna alayka al-Qur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha tanzilan mimman khalaqa al-arda was-samawati al-ula الرحمن على الأرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى Kër i ka ndi Omeri radiallahu anhu qëto ajete, qëto tët ajete, orë të për tokë. Qëka thoi këto tët ajete ndëgjej dashur jam? Taha. Allah e fillon këtë kaptin që e ka marë emrin edhe surja Taha, me shkronjen ta edhe ha që vesh Allahu ja din kuptimin e këtë në dy shkronjave. Pastaj, ka thonë, Ma enzelna alejke l-Kur'an e li të shkas, ta kena zbrit në ty Kur'anin, o Muhammed, me të mundu ty me ta.
Thot ta shpallem ne Kur'anin ty vetëm se këshill për kujtim për atë që i friksohet Allah subhanahu wa ta'ala. Kjo shpallje nga ai tha që krijoi tokën e qiellin. E krijoi tokën dhe qiellin e lartë. Tha i gjithë me shërshmi unë ngrit mbi arshin e ti. Ar-Rahmanu ala l-arshi stawa. I gjithë me shërshmi unë ngrit lartë mbi arshin e ti. Pasaj vazhdojnë ajet e tjera që unë s'dëshërit tash mu ndalë kret në këto, po merë kja prej kizemë. Tha të qomë një fatë e Muhammedi. Tha së duho musliman, kërë nditi Habbab ibn Eret, dojnë pjesaj që ishë më shëjë, hajde unë e martë qaj, edhe shkaj me qupë, Omeri radiallahu anhu të pejgamberi sallem. Pejgamberi sallem ishte në shtepine Erkam ibn Erkam, në shtepine Erkamit, aty ku të bëjshin muslimant. Këto një selam, për se cilën për neve, ajo në shpit tana ku mbledhen muslimant, për të vetën, mos më jep për gjevap mu. Ajo në shtepit tana ku i mbledhin muslimanët. A i thirip në shpit tana muslimant, dhe i thonë, hajde me vëllazni me piqaj. Thereni, bëjnë një shpit e juja më ko shtepi, si ku shtepite, Erkam ibn Erkam. Thereni muslimant, thereni muslimant, thonë, hajde vëllazni me piqaj, hajde të pim një qaj qëto. 5 kila, 5 litra oj, se gati tash kila, 5 litra oj, një kilë shëqer. U kri punë, thonë. Tani Allah kerim, mesin aty në ka bura, të muslimant ka pas bura, ka me pas bura. Vjen dikush me ndoni shtapiqe, me ndoni keksa dhe plëcohet e salpi atëm. Ama ishin mbledhë të shtëpinë në Erkam ibn Erkam, aje shtëpia Erkamit ishte me drezja e parë, me drezja e parë në ftyrën e tokës, që është dëbo, po flasë për kohën e Muhammedi s.a.s. prej lindis Muhammedi s.a.s. E dhe të arë pejgamberi s.a.s. ishte ku shtëpia kuj? Erkam ibn Erkam. Kur afru në të, brenda kush ish Hamza. Fanë po vjen Omeri me shpat. Hamza dhe anë që ka vjen, nësë ka ardha me shpat ti ko me mbyt. Qa po të udhën i dhalë, qene dhjerën. Transmetim tjetër ka ardhët e ka ka pejgamberi s.a.s. dhe kjo është me e vërteta. E njohër është Hamza, ja, me e vërteta është pejgamberi s.a.s. Se s'ka pas burë dhe s'ka me pas burë matë matë se pejgamberi s.a.s. Ka thonë qene dhjerën dhe ka ka pejgamberi s.a.s. Për jake që i thojmë na, i ka thonë deri kur po pret t'i omera, po pret ka thonë me zbrit ajetet qysh kanë zbrit për tjerë, me zbrit për ty, qa po pret më omera, ka thonë, ja Rasulallah, eshhedu en la ilaha illallah, wa eshhedu enneke Rasulallah. E tha shadetin, kur e tha shadetin, Omeri, radiallahu anu, ushtoj kesh të pjerë, ka vip në erkabit për të këbireve. Atër i tha, ja Rasulallah, oj dërgubi Allah, o tha unë i kom bo zarar shumë islamit, i kom bo zarar shumë muslimanve, lem ka thonë kejtë në to vende ku i kom bo zarar islamit, shkoj të dalë edhe t'ju tregoj që ju mbo musliman. Edhe t'ju hinit shmi dyrë vërend, pej deres e bugjehlit, kokës, armikit matma për i kam e sasajim i shkoj. Dole, ju mbo musliman, tha kad dhe hak Allah, bi me gjithë e bi, Allahu të mbaroft, shkatroft, Allahu ma qka ja ardhë, ja gjithë të derën. Për ftyre i shkoj Umeje ibn Khalef. E ketve, ketve rëndë, një ka një. Një ka një shkoj, ja u tha, Omeri se më bo musliman audan. Pasaj këtë Resuli s.a.s. dhe, ja Resulallah, pse s'dolim dhe në në qabe me dolë mu falë? Omer, s'ka, o, belere. Qëra, përshem me njerës, vallaj, billaj, këtë din ka njerë nuk lypë, se ka njerë disa për muslimove, kujtoj që du të më konë pëse. Ja, be, pasha Allah, në vëdhën, me konë shumë mirë, për ka herë në vynë ka një, një sa një mi. Besaj sa ishin mi, pasha Allah, po. Si kërsa e Bubekir radiallahu anhu kër i ka lyp, Methna ibn Harith, Muthenna ibn Harith, i ka lyp ndim, kër ka shku me shliru Irakun atje, i ka lyp ndim e Bubekir i ka thonë popët i shenjë 4.000 ushtarë. O këzu, Muthenna. Muthenna ibn Harith, o këzu, kër i ka nërë 4 ushtarë. 4.000, 4. Mesën e të në e kohën kaka ibn Kaka. Ja ka shkru e Bubekir radiallahu anhu, ka thonë, la jehzumul gjejshu fihi kaka. Nuk mboshtë të taj ushtri, ku natë ushtri, mesin asaj ushtri është kakaja. Allahu Akbar, velja. Edhe Omeri, edhe ja Rasul Allah, dukush me i leviz punë, po, s'ka pa i leviz punë. I qanë Allah, se cila koj ka Omeri atë vetë, vallahi billahi po, se cila koj ka Omerin, e ka Omerin edhe ka dhe Bugjehlin, avdon. E njerë du të me pyt vetën, a jënë ka Omerin, saftë Omerit, a saftë e Bugjehlin, du të me pyt vetën,
Tha, ja Rasulullah, pse s'dalim në qabë me shku mu falë? Dalim shku në qabë mu falë. A shëqan? Se ta kësosht në gjare Omerit, ju vjen rendi, folim për Omerin, bjedhën i lajt hala, këm e marë me mbajt ligjerat për ta, bjedhën i lajt hala. A ma shëqan se ndikoj Kurani. Kurani e prek i zemrën e ti, Kurani ndikoj njetën e ti, e ndryshoj jetën e ti. Omeri që ishte i vrazh, Omeri që ishte shumë i ashpër, ardhë një Omeru po pamok, pamok, pamok i buta pëtan. Kore ndikoj ke Kurani, kajke, radiallahu anhu. Kajke, radiallahu anhu. Rastin tjetër që e ndryshoj jetën, ja ndryshoj jetën Kurani, është rasti i Fudail ibn Iyadit. Fudail ibn Iyad, rahimahullah. Fudaili ka qenë cub. Ka dal, i ka plashkit njerëz, ju ka marë pasurin. Një natë për i natë vëkon të shku të dashura e ti. Të shku rrugës, të dalë për shpisë, ma sporti fëmija i ka ndalë, ka ndalë, shajnë i rrugën kamadjiz, shajnë i rrugën këti cubi, ka unë a i zëvalë, ka ndalë, edhe fëmija e ka në marë veshë se më bëri mirë. Të shku ma ndej, pëshen i karavan për karavaneve të trektarve, ishin ndalë, do pëthojmë po vazhdojmë, do pëthojmë një po ndalemi, po vazhdojmë, po ndalemi. Ka ndalë, zëvalë, zori ka kriju këta, me tut ati, këta po në tutën mu, se një grupë për të në përdojnë, po nisemi, se me bome në nëzohën Fudaili në merë, a i tjerë përdojnë, jo, po ndalimi. A këtë problemi ka këshish Fudaili, i lata. Shkoj të e dashura, të shku të e dashura, të hypë në murin e shtepis me ka përcy, shtepit pej qërpici, që beseda mbretë, në kretë mbretë, në da nëzohën qabu, të ndihet jashtë, a i shkon të bo namaz dhe të lezua jetin, ألم يأنن الذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق فأنك أشت أرد كوها تزامرت أعتورة تبسوا تزبوتا مكشيلا الله كشيلا الله كشيلا الله كراني ذا ما عد تبرتيتا تأزبريتي من كران دو مثلا مزبوت زامرة زبوتت بكراني باشا الله ينبوتا زبوتت فضائل نال Kërë kanë dhja i ka më belej, a rabbi, po pasha zote, ka arko, a vëzbut, o këthi. O shku, është pastru, pastaj që qëfar amaneti e kalon, ka thënë, a rabbi, krejt jetën teme, po talo vakëf ty, a rabbi. Po talo vakëf, jetën teme, a rabbi. Ska shku një kohë, për një kohë që shkort, është bo abidul haramin, i badeqia, ma i madhin dy harime, s'ka pas i badeqim ma të madhë se Fudaili ibn Iyadin dy harime. Qka e boni me ndryshu këta? Një ajet ja ndryshoj jetën, ja ndryshoj. Tash në dëgjo, po i përmendim edhe 3 ose 4 raste, qysh kanë diku, e kanë pyt, Esma u bintu, Ebi Bekër, Esma ja bia Ebu Bekrit, e kanë pyt, Esman Zubejri, Arve ibn Zubejr, thët këlltu li gjeddeti, tha i thash gjyshe steme, e ka pas gjyshe, Arve ibn Zubejri, e ka pas gjyshe Esman, edhe i ka thonë, kejfe kene ashabu në nëbi, ashabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, i dhe semi al-Quran, që shfar pytje? Tha, që shion konë shokët e Muhammed sallallahu alaihi wasallam, kërë kanë dhe gju Quranin, që shkanë ragu, që i përshkërun esmaja sahabët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, thot, të dëmëa u junu, a junu hum, dhe të këshërru gjuludu hum, kema naat u humu Allah. Thot, syt e tyre le të ishin, u rënqethte likura e tyre, ashtu qysh Allahu i ka përshkëru ata. Qysh janë konë sahabët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam? Rasti e Ebu Bekri radhiallahu anhu. Së është marë vesh, që ka po ledzon për i vajë që e ka bo, radiallahu anhu. Punë e para Allahu, për pës vetën, rrëdhë parë dhe ty për pës. Kur herën e fundit, të ka lëtu synjët, kër e ki ledzu fjallën Allahu subhanahu wa ta'ala. Kur? Kur ka lëtu synjët, kër e ki ledzu fjallën Allahu, me të lëtu syri, me të hecë, me të shku loti, me të shku. Kjo është si fatë, kjo është cilësi e burave të mirë.
Allahu thot innamal mu'minun alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum. Besimtar të vërtetë të Allahut janë ata që kur të përmendet Allahu zemrat u dridhen. Zemra dridh do të më dridh zemrat dashurit e mi. E zemra kur dridhet lëton syni, lëton. Lëton. Që shka thot Ibn Mulejke? Ibn Mulejke kush e kon? O kon nxasi kuj? A dini kush e kon Ibn Mulejke? A keni ndihur Ibn Mulejken? Ka qenë nxasi i Ibn Abbasit. Ka qenë nxasi i Abdullah ibn Abbasit radiallahu anhum. Thot Ibn Mulejke, e kom shëshuru Ibn Abbasin në udhëtim. Kur u vike të të që, e kom shëshuru thot Ibn Abbasin në udhëtim. Kur vinë të nata, gjysa e natës, e merke tha Kur'anin edhe lexojke. Shkrojnë për shkrojnë, të i lecë Kur'anin. E tha ju ndike, ju ndishin do të tëtë aj vajtimi i ti që a bëjke Kur'anit, ju ndike zonit të kajt, ama ju me zotë madhë. Ju ndike të të vaji që a bëjke të lecu fjallën Allah subhanu wa ta'ala. Pastaj, Ebu Bekr ibn Ajjash, që që a thotë, Ebu Bekr ibn Ajashi, për këta që kemë thonë që e ka bo Kur'ani, thot Ibn Asakir, ma shumë se 14 miherë që këj Ebu Bekr ibn Ajashi e ka bo hatë me Kur'ani. Ma shumë se 14 miherë. Thot Ebu Bekr ibn Ajashi, jonë falë në basë Fudajli ibn Iyadit. I Fudajli ibn Iyadit imam, thonë në basë gjemot. Namazin e akshomit. Wa ila janibi Ali ibn Fudajl. E ofër dhe kisha, djali në Fudajli ibn Iyadit, Alin. Djali në vetë të kisha afer. Fa kara al Fudajl, al hakumu të takathur. E lezej surën? Al takathur. Al hakumu të takathur. Deri sa arriti, le të raun në lëgjahim. Fa kur mbriti të ajeti, keni me pa gjehnimin, fa Ali ibn Fudajli i ratë deri në gjysë të natës, së kanë mujtë me këfirë. Namazi i akshomit, kur falet? Me përëndimin e djelë, ka pa. Gjysë e natës, kura? Si me thonë, me i ratë fikt në katër, mullë e dej ka 12 një, ka 12 një, me në zithët e kanë këfirë. Subhani, ka ratë fikt për ajetëve. Omeri, radiallahu alo, a fëtë të Omeri u këthy, s'kepqare pa u këthy të Omeri. Omer ibn al-Khattab, natën, një natë ka dalë, me dalë me i këqyrë, se dini, Omeri ka pas atët, me dalë që kam i këqyrë, poplin, qa po bojnë, apo hek kosha, ka kush nevoj me ndimu, një natë për natë vë dalë, edhe i ka pa një për muslimonve të u falë, për i lezën ajetet prej surës të purë, ku Allah të barëka wa ta'ala thëtë, inna azabe rabbike le waqin, inna azabe rabbike le waqin, ma lehu min dafi'. Tha dënimi i Zotit, dënimi i Allahut është i vërtet, edhe e ka me ndodhë. Pa tjetër dhe të ndodhë, atë nuk ka kush që mundet me ndodhë. Dënimi i Allahut është i vërtet dhe të ndodhë, ama atë së mundet kush me ndodhë. Kër i ndëgjaj këto dy ajete, Omeri radiallahu anhu, tha u smu shkojnë shpe edhe me javë jenë shku muslimant me e pa, Omeri së është smut. Që që shka ndiku Kur'ani, për fund për mbyllë krejt, Ebu l'Alia, që që kanë madhru dhe Kur'ani, këto për me kaste këllon fund, se shpesh e lim në këto. Fa, po këndan surët shkorta. Thot, e ka urejt Ebu l'Alia me i thonë, surëve e shkurt e gatë. E ka urejt, kër e kanë dëgju dikon, të thonë kështu ka thonë ti edhe, ma i vogë se që e surë. A Kurani, ka thonë, i tërë është i madhë. Që kjo është madhërimi i Kurani, të dashë këtë një. A i sahabja pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i kanë ardhë mu anku. Imam i gjamis, si me thonë imam, po thonë, ju ka dojnë imam. Kanë ardhë tjetë mu anku të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ka thonë, ja Rasulallah, filoni dhët,
Si t'ja nisë mu falë, të pare në sure që e këndonë bas Fatihas është kullu vallahi në këndonë, kullu vallahu ahad, gjef pe banë, ja Rasulallah. E ka thitë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, pse e banë, vallahi ka thonë dashuria ja Rasulallah, dashuria ndaj surës kullu vallahu ahad. Thotë më ka shtime e bo këta, thotë ajo ka më bo sebe për qëti në gjennet. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Fa ja, dhe o që në smoj, tha, vëdhën, kisha falë pak namaz natës, pas diju në Kur'an shumë. Kullu vallahu, në edhin? A edhin kuptimin e kullu vallahu ahad? A e ndalë në njerë me mediturët ajeteve, kullu vallahu ahad, thuaj, Allahu është një, Allahu është një. Allahu s-samad, lem jelid, wa lem julad, wa lem jekull lahu kufuwan ahad. Mundal, kaddallale, Allahu l-adhim, pasha Allahun, nëse ky Kur'an nuk ndikon në jetën tona, nuk ndikon në jetën tonë, pasha Allahun ku për ne. Allahu nuk di sa i kom bo hizmet kësaj çështje. Nuk di a kom mujt me e lëviz ndërgjegjen e secilit prej neve dhe me nashtime me ndu ndryshe përballë këtij libri. Kjo ishte vetëm një iniciativë vogël që unë e di që u mbetë dhe shumë çka më thon, po që na shërbej me na këndjell. Se po frigona që si jem të ja ditë vlerën, si jem të ja ditë vlerën Kur'anit. Nuk jem të ja ditë vlerën Kur'anit. Për atë, ta lexojmë ma shumë, të meditojmë rrethi, të punojmë me to. Nëse qëto tri gjera ja bashkojmë Kur'anit, Allah il adhim jetë ajon ka me pas kuptim. Elus Allahun Subhanu wa Ta'ala, që të nabaj për e atyre që e lexojmë Kur'anin natën edhe ditën. O Zot, na zbukuroj imanin ton me fjallën ton dhe ja Rabbi. Na bo që ta lexojmë fjallën ton dhe ditën e natën. Dhe na bo me jetu me ta. Dhe na bo ja Rabbi me vdek me Kur'an. Dhe na bo nasib ja Rabbi nesër me na bo shefat Kur'ani. Se Kur'ani bon shefat për ata që e kanë lexu. Nesër në ditën e kiametit, që shka orë në hadith pejgamberi s.a.s. I thëtë Allahut ja Rabbi mjep leje mjep leje me bo shefat se këj kanë dajt pa gjumë për me mlezumë. Allahu na bof pejtu një, ja Rabbel Alemin. Allahu na i falë gjunahat, na i falë pëndrët tanë, i sharof të smurët tanë, e udhëzoft këtë popull, e udhëzoft të rinin e këti populli, aty këja kem qëllu për mirësive të Zotit, ko kem gabu është për meja dhe shejtanit, a e khirda avanë, alhamdulillahi, Rabbel Alemin.